në realitetin e tashëm çfarë e kemi në vend, besoj që po ndodh ajo që tashmë veç jemi gati për të, pra po ndodhin zgjedhjet parlamentare, edhe pse deputeti që në emër të shumicës dështoi në seancën paraprake kërkoi edhe disa ditë që nuk ishte shumë serioze kjo kërkesë. Megjithatë presidentja ka deri me 5 nëntor, pra afat kushtetues, 10 ditë nga dita e fundit që ka ndodhur votimi në parlament, pra besoj që me 5 nëntor do ta marrin edhe lajmin që do të shpërbëhet parlamenti, pastaj caktimi i datës zgjedhjeve, që do të ishte në interes të Kosovës që data e zgjedhjeve të caktohet në fatin më të shpejt kohor, pra në 30 ditë, nëse flasim 5 nëntor, data 7 dhjetor, pra do të ishte opcion me ja kursy Kosovës edhe një javë, mos me shku në 45 ditë.